Përshëndetje tonë, mirë se ardhët në një challenge. Këtu jam une, edhe atona është për të këti murit është Hamza. Challenge është kështu. Po ndje dika. Challenge është kështu. Une e marrë një armë, ndorë, edhe këtë duhet me a qëllu qëfar armë është. Edhe më vetë, a është kjo legendary, a është epic, a është e thjesht, a është... Qa për dyrti të une qëtu? Ti e më vëdjetëm. A veqerë dhe, a? Që, ta se dinti se unë e kom qitë. Ti veç se ndrova unë, ndore pa të arme, veç se ndrova ti erdhe. Kështu që, kush pja qëllon i pojë? Aj, ti nisje. Hajde vetë. A është... kategori me altia, me snajpa, që ajo në qysh? A është arë? Nuk është asme... Nuk është arë, për arë e vë nuk është. A mos është epic këtë ti? Ja, unë këpëve qëtë është? Ti një pytje, unë një pytje? Po dhe? Epic është. Po, epic është. E, mirë. A është epic këtë ti? Po, epic është. Edhe të ti është epic, a? Okej. Tash që ajo armë, a e përdorë kur lufton me dikon për afër, a për lërgë? Unë dhe me thonë për lërgë. Unë dhe shme thonë për lërgë. Du me thonë që ajo është farë loj i snajpit? Po. Mirë. A është e të te arma që e të e majtë të ndurë, a është loj shutganave? Nuk është loj shutganave. Okej. Që ajo arme jotja është snajp? Mundem me thonë që është për snajperave, a është të për snajperave? Mos shdrypë t'i por, që e ka lypë nëllë. Qa ashtu? Okay. Nuk është për snajperave. Okej. Okay. E, për tashune nuk ja di krejt emrat të ty në armëve, kështu që a mundet e jotja, a egziston mundësia më kone e jotja... Qa the epik është, a? Po. Du me thonë për largë? Po. Mundesh me thonë që është snajp? Snajper. Du me thonë... Scoped Assault Rifle? Që ka ndalë? Ajde, ajde. Po të thatë dvetë atë? Aha, A është Scoped Assault Rifle? Ja, nuk është. E që ka po shukatë 3 orë? Du me thonë, ti e po në guesin, që është mu... A e pyte? Kur gjohënë se qilova, ta është të qilova. Ajde. A është Fiat Hunter Crossbow e jotja? E kini kur e kom nëzirë? Ja! Po, e kini kur e kom nëzirë? Vetë t'i qëndërsh! A, e kini kur e kom nëzirë? E, unë kam nëzirë! A, hojë një këtë! A, një qëndërsh vetëm ti mu? E që shënive mëre? Që, unë të shënive, a lehoj unë. A, për një të shto, prit. Amo, hajë një krita. Vete, kanë zonë qëndërsh t'i mu. Hajë? Vetë ti qëtë është mund të vetë, unë ja qëllova. O, a ki marrë diçka tjetër, a? A, ta është me ja qëllu unën. Du me thonë, e ki thermal scoped assault rifle. Ja. Ka dore ta është ti... Jo, jo, zbon kon e ki. Ti the loj snajpit është. Po. Ta është loj snajpit... E ki bolt action sniper. Ja. Loj snajpit, epic. Heavy sniper? A një s'ko dërë të një të jashilu, jo me dhe dy herë këm jashilu. Se që jashilu një atëzire për mu. E. Hamza, s'ko më loj snajpove. De igla e këto nuk jën snajpa, as loj snajpove nuk është. E di. Qëto jën, qëto katër jën loj snajpove, nuk o mu. Ako. Cilo? Cka? Qëre, heavy sniper... Bolt Action Sniper, Thermal Scoped Assault Rifle, edhe Scoped Assault Rifle. Këto jenë dy loj i snajpave, mos s'ka loj i snajpave që tu. Qka po kesh? A, do mu të rëzu pro. Hajt, fojt, qka është? Qa këshyre? Këshyre? Po, as kjo nuk ka snajp? E,
s'kullë me thonë si sniper. E, po, po ti më the loj snipit, nuk ka loj snipit. Po, po loj është. Nuk ka loj snipit, është këta 4, këta 2-ën. Mundet më konë si sniperi. Nuk mundet i the loj. Loj snipit jënë veç këta 2. Ti më kja bit mu. Kur, jo, s'ka, kjo nuk në gjeti, se më kja bit. Ika tje. Ani pra, hajde. O, hajde. Ika tje. Të më përgjë një armë. A gjë që një armë tjetër, sash? Ta shë që një armë tjetër. Hade, kom. Qeve si që dhënë. Përvoj, hajde, kom e dhënë. A është lo i shutgonëve që? Ja, nuk është. A është e kaltërt. E kaltërt është e jam, ja. A është e jote e kaltërt? E kaltërt është. Se ti e morë e kaltërt e të namet në mu. Okej, okay, po është loj shutgonëve. Pët, ka dole. Ka dole. A është e kaltërt të jote se e jam, ja sështë su habita. Më falë. Aha. Po e jemi është e kaltërt. U habita. Epikër, na? Oke. Uabi. Hajde, vët. Hajde tashti, du me thonë e ki kaltërt, a? Arë ki, a? Ja, nuk kam arë. Du me thonë ti ki epik. Po, unë e kom epik. A është pipi RPG-jave? Nuk është pi RPG-jave. E jo, tja, është pi RPG-jave. Ja. Ne se katërt sko. E jorave. Nuk ka shtëpi jorave. E jotja a është prej e jorave? Nuk ka. A është? Çfarë the blu e kia? Po. A është pi? Ju e spinë ki. Shotgunave. Pi shotgunave është. Okej. Okay. Pret kadale, kadale, kadale. Kadale tash. Ti the blu e ki. A the blu? Po. Nuk ka, nuk ka lloj e jorave, ki thon. Ki thonë nuk është loj shutgonave. Edhe nuk është loj altijave. Ki thonë. Ja, altijave së më ke vit. Ani është? Altijave mund dhe me thonë se është. E qështë, qërtash? Nuk ka... është, pi altijave. Nuk ka... Pi altijave është. Pi altijave. Altij është. Du me thonë e ki këto. Six shooter. Six shooter, suppressive pistol, ose submachine gun. Sa shëtë një në pikë. Submachine gun nuk është. Alti. Osht ju. Luat alti e i ka. Po s'ka dert nuk osht alti. Josht. Ani ajt. Osht SMG. Ose six shooter ose super pistol. Ka dole tash. Unë jam s'tash pret. Kështë dgojna ve the. Po po veç ka dole du me thonë ti diçka unë ty. Jo unë jam s'tash. Alti. Ti the pi altijave. Submachine gun nuk osht alti. As lidhe s'ka me alti. Ani hajt. Do me thonë ti the për shutgonave është. Po, unë e thash për shutgonave është. Do me thonë... Po ti pak me përdorë trunin me njerë e silon. Me njerë. A është pri... njerë të. E unë e kom me qilu. A është me dy vrima. Po edhe shutgon jo me dy vrima. S'është. A është, a? Është. E pa, që e ki zërë, që e ta shti? Ti e ki këto që ta qilova pak pare, si kështë shuterin e ki. Që? Po është si kështë shuterin. E, po ma erë ta shkom qilu më përse. Ta shqilova edhe ti. Unë... Double barrel. Është. Bravo. Ajde. Yes! Kur thom epic, u kry mua beti, loj shutgunave u kry. A jo, paska edhe... Paska edhe këto dyjat, se si kom po, një me. Më falë. Ta shpëmonim në... Marru... Kur s'kemi a qilu i shtash, a? Vekë da me fa... What? Gjithë e më në një.
Hajde zete. Po, hajde. A osht... Me njyrë që jo. Me njyrë osht. E pëse, unë e podvesë me osht me njyrë, që po kesh se ki po osht pa njyra, e. E ti, a osht, a osht... Pa njyrë e jotja. Nuk osht. Okej. E jotja, a osht gold? Osht, a osht e jotja gold. E jemja, osht? Okej. Ajde. A është lloj altijave që kjo jotja? Nuk është. A është lloj shotgunave jotja? Nuk është. A është e jotja lloj shotgunave? Nuk është. A është lloj e jarrave jotja? Nuk është. A është e jotja lloj granat lançërave? Ty në që gjënë të nërë. A është e jotja? Nuk është. A është e jotja pjorave? Po, aha. A është e jotja pisajperave? Nuk është. Oh my god. Du me thonë ti ki e ora, a? Po. Definitivisht e ki ndorë kalashin gold. Po. Qish po aja, qilova? Ja, po kalashin, a më cilin kalash. Kalashin gold e ki kalash heavy assault rifle. Ja. A ki SMG-n? Loj SMG-jeve? Loj SMG-jeve, po thu, me plumat SMG-jeve, thuja, po është. Ja, ja, është, a? Okej. Okay. Tashti, ka dole tashti. Tashti kaloshin nuk e ki. Kaloshin e kam, a mos e kam heavy assault rifle. Veç du me t'kallzune ty diqka. AK, kalash, është veç heavy. Kjo është skarel, kjo nuk o kalash. Kjo është skarel, po... Kategori me kaloshin, apo kupton? A e ki skarelin? Ani, ja. E qështë se ki skarelin pash zote? Famasin, bërstin e ki. Ja. Ku, bashkët atë fundita? A e ki ti, po, a e ki ti kompat SMG-n? Kon? Kompat SMG-n. Ja. Ti e ki Suppressed Assault Rifle. O, mas peserve. Ani, skoder. Qëre, une nuk tash që është SMG, po tash plumat e SMG-s. Ose një asik ka plumat e SMG-s. Iko. A. A është e jote me një gëndi? Ashtë. Edhe njëve edhe u kry. Së njerë kime po ges, se hups kime po ges. Skoder, ne e kina zgot pak. Ehe, okej, sa ti me pati. Ajde, e zgjela. Ajde. A është me njyra e jotja? Me njyra është. A është e jotja me njyra? Prit, po me njyra është. Okay. Du me thonë ti pri goldit ko ke gjujt në epik. Ja, a je ti epik? Unë e jam epik. Okej. Ti pra... Më si pa në gjyrë. Ja. Kuku. Ko ke du me thonë dy hapa para me. Ti, a je... Pri shotgunave. Nuk jam, du me thonë ti pri blujave, ja. Po, a je ti pri altive. Nuk jam prej altijave, ti djallo e ki... Arë nuk e ki ndorë, se e ki pas arën pak parë. Se kam, po i t'ka dole se unë e foli. Unë po e thash arën nuk e ki, po tash t'ka lëse një pan e ki. Unë me thonë që thash se ki këta, se ki këta. Aha, bëna. A ki ti pe jarave? Nuk ka e arë. Okej. Du me thonë ti nuk e ki pri arëjave? Ja. E ki këto, hunting rifle. Ja. E rajt e shtash. Ja. A e ki ti pri RPG-jave? Nuk e kom. A e ki ti pri shotgunave?
Ja, a e ki ti prej snajperave? Nuk e kom, a e ki ti prej snajperave? Ja, a e ki prej... Po krejt e kom vetëm ty? SMG mundesh me vetë. Po hajtë s'ka dërtë që krejt i ki vetë, A ki prej SMG-eve? Po SMG me pistoleta pluma, mo hajtë. O butal! Qite në SMG-ve t'kallëzën qka është? Arma, që shtiret? Asault SMG, shotgun... SMG... E qëtë... A e ki ti prej SMG-jeve? Ja... Du me thonë e ki granate launcher, ndorë. Ja... E qysh nuk e... A e ki ti kompat SMG-n? Nuk e kom... Pritash... Arën... Nuk e ki... Snipat nuk e ki... Shotgunat nuk i pate... SMG nuk i pate... Altiki, që është nuk t'kom vetë, atë vetë a ma ere? Malë, hajtë, hajtë. A e ki SMG-në atë vetë? Po, tash pak pare, Altiki. A e ki ti miniganin? Ka, unë e kom e t'vetë ty. Unë t'im vete, t'im t'epi, a e pi pistoletëve t'ash po. Qëtash? Ani. Ti e ki miniganin? E kom miniganin. U kry fitova. Aaaa, po ka dani u e spini ki. Okej. O që apodon tash, okej. U kry, ti ki fitu, haj, ti ki fitu. Jo, ti ki pësash me bugues. Se s'ke bo, a e ki qëta, qëta. Po unë dveta ju supreset pistol e ki. Ja, së kam. Du me thonë veqë ta tjetër e paske si kështë terin, ha? Me që diqka? Nëse doni edhe në i challenge ështu u diqka interesant, veç të regoni Hamza i ka poshë si loj videove edhe në YouTube, edhe më ka thonë hadë pëbojmë një, kështu që une është e para era që e kumë bo, që është, kështu që kumë hup, edhe lirisht muj me kaj, kështu se që ka pëlqyjnë, se ka pëlqyjnë, leni lajkin edhe shim video nashme jeni matmaj.